A dini se cili është emri i vërtet i nënës së Liri Berishës, bashkëshorte së Sali Berishës, po vet Liria? A e mbante këtë emër që nga lindja? Është folur gjatë për origjinën serbo-malazeze të gruas së të ish kryeministrit shqiptar Sali Berisha. Ka me 10 aludime që i gjen tashmë në faqe të ndryshme informative në internet, se emri i saj i parë ka qenë Slobodanka, që në Shqipër kthehet Liri. Më pas doli në pasë nënën e saj quanin Milica. Ky është një fakt i konfirmuar. E ëma e zonjës Berisha quhet pikërisht Milica, edhe pse përpara disa vitesh zonja Liri Berisha duket se ka modifikuar emrin e nënës së saj, duke e bërë Milika. Diferenca dhe dallimi bie më njëherë në sy kur krahason generalitetet e Liri Berishës me të vllajt të saj, shtetasit Agim Ramaj në regjistrin kombëtar të gjendjes civile. Zoti Ramaj e ka të shënuar emrin e tëmës Milica, ndërsa zonja Berisha e ka të shënuar emrin në nënës së saj si Milika. Mendohet se ndryshimi është modifikimi i emrit në regjistrin e gjendjes civile dhe është bërë pas viteve 90. Regjistrimi i gjendjes civile konstatoi këtë ndryshim të emrit të nënës së zonjës Berisha dhe është rifreskuar për të fundit në vitin 2008. Liri Berisha është e bija e Recepit dhe Milicës. Recep Rama është një shqiptar i Malit të Zi dhe është martuar hershëm me shtetasen Milica, mbiemri i vajzërisë së cilës është ende i pakonfirmuar tërësisht. Mbiemri nga nëna i zonjës Berisha mund të jetë Bulatovic. Me këtë mbiemër rezultojnë të paktën tre figura shtetërore të rëndësishme të Malit të Zi dhe Serbisë. Politikani më i lartë që ka mbajtur mbiemrin Bulatovic është Momir Bulatovic. Ai ka qenë edhe president i Republikës Federale të Malit të Zi, por edhe kryeministri i Jugosllavisë në vitet 90. Është pikërisht zyrtari që erdhi në Shqipëri në vitin 1994, u takua me Berishën dhe i kërkoi thyrjen e embargos për furnizimin me naftë të ish Jugosllavisë, kërkesë që u vënë në zbatim. Një tjetër Bulatovic ka shërbyer në vitet 90 si ministri i mbrojtjes së ish Jugosllavisë dhe konsiderohej si një ndër besnikët më të mëdhenj të ish presidentit jugoslav Slobodan Milošević. I treti në listë nga Bulatovicët e rëndësishëm është Predrag Bulatovic. Ai ka qenë drejtues i Partisë Popullore Socialiste Malazeze dhe është një kundërshtar i egër i pavarësisë së Malit të Zi. Afiniteti i Berishajve me politikan, biznesmen apo me frymën serbe në moment të caktuar duket i shumë përsëritur ndër vite. Në vitin 1998, Nexhmi Hoxha në një intervistë ka thënë se kur propozua emri Berishës për të qenë doktor i Emer Hoxhës, ajo i kërkoi shërbimit sekret dosjen e tij. Hoxha u shpreh se zbulimi sekret kishte thënë se të afër me origjinë serbe të zonjës Berisha ishin të lidhur me shërbimet jugoslave. Ndaj dhe ky element e pengoi asaj kohe Berishën për të qenë doktor i Hoxhës.